Për ju. Kam knasin që me mua në studio të kem Zonja Lirie Krasniqi që na vjen nga qyteti Bursës. Zonja Lirie, faleminderit shumë që ke pranuar për herë të parë të jesh në një bisedë televizive dhe të jesh me ne. Është knasi. Dhe unë po besoj që zotrin Shaban Krasniqi e njini që të gjithë, me që është këngëtar, është veterani arsimit nga qyteti Bushrisë. Faleminderit shumë që jeni sot me. Faleminderit, është vërtet knasi të jemi me ju. Atëherë unë thashë që çdo rrëfim dashurie është i bukur, është i veçantë, është unik. Cili është rrëfimi juaj? Si filloi gjithçka para 35 vjetësh, atëherë kur ju u njoftuat u pat për herë të parë? Atë po filloi me juve zotri Shaban, sa të na lirohet pak zonja Lirie. Unë kam qenë nga ata djemë që kam qenë, si thuhet në gjuhën popullore, pak qyçan, edhe të mos ishin do ndihma, unë edhe ku me ditë sa vite do të shtyja martesën, po një mike e një motre time, cila nuk jeton, më motra nuk jeton, dhe motra ime kishin pa këtë vajzën e bukur që kam të pranë, edhe, dhe me thënë, i kishin folë për mua diçka, dhe me thënë atë kuptimin që është djali mirë, është kështu, është ashtu. Pastaj, na u takuam, edhe në fillim vendosëm që t'jemi vetëm shok, po ja që shoqëria zgjati edhe zgjatë ende. Kjo shumë e rëndësi. Paka shumë ajo ishte, pas disa muajsh, ne shpallëm edhe fejesën dhe u martuam, në në vitin 85 në qërshorë. Zonja Lirie, kur t'flisnim për zotrin Shaban, motra dhe mikja atyre, qëfar me ndoje? Cili ka qenë mendimi i parë që ke pasë për të ose? Qëfar ke menduar në atë ko? Kanë kalu shumë vjetë, por po besoj që janë gjëra që kujtohen. Faleminderit. Ato qash oratorët mira kanë qenë që me thanja në parë veç vendosa mu taku me Shabanin. Kështu që sot dhe 35 vite jemi bashkë. Kemi një familje qënosh me 4 fëmi, 2 nuse, 2 nipa, 1 dhëndër. Një gjë